Për herë të parë pas 24 vitesh, Komuna e Ulqinit dhe Mali Nezin nuk do të qeveriset më nga shqiptarët, por nga partia Emilo Gjukanovicit. Kryetari tanishëm, Nazif Cungu ka thënë se nuk e ka mirëpritur humbjen e partisë së tij Forca e Re Demokratike, e cila ka marrë vetëm 8 vende në asamble, ndërsa partia e Gjukanovicit ka marrë një më shumë, 9 asamblist. Në një deklaratë të partisë, Nazif Cungut thuhet se e pranojnë humbjen, derisa do të punojnë që në zgjedhjet e ardhshme të rimarrin pushtetin në qytetin e Ulqinit. Cungu shtoi se padyshim që nuk e priste një rënë të tillë në këtë zgjedhje, por gjithsesi, ky rezultat do të shërbente si mësim për Forcën dhe kjo parti do të punonte më shumë e më mirë në të ardhmen. Në fund, kreu i Forcës deklaroi se pavarësisht nga kjo betejë, do të vazhdojë të mbrojë interesat e shqiptarëve dhe në përmbushjen e programit të vet politik nuk do të ndalet, por do të vazhdojë dhe më fuqishëm, thuhet në deklaratën e Forcës së Re Demokratike. Në zgjedhjet e parakoshme vendore në Ulqin, morën pjesë 9 parti politike që konkurruan për 33 vende në kuvendin komunal. Zgjedhjet në komunën e Ulqinit me shumicën e popullsisë shqiptare u zhvilluan si pasojë e mosmarrveshjeve mes subjekteve politike shqiptare të cilat ishin në pushtet në këtë komunë nga fillimet e pluralizmit politik në Mal të Zi.